Kjo është një sfidë që e kemi realizuar të puntata e parë, ka pas shumë nga ata që e kanë kërkuar ta rikthenim, dhe ne do fusim pa kundët tek telefoni juaj. E kemi këtë të drejtë? Deri diku, a? Po. Do jeni ju që i bëni pyetje njëri tjetrit, në rast se përgjigjeni, e pranoni sfidën, keni 20 pikë. Okej. Okej? Zerka, lëshoje telefonin. Ecim, Zerka, ti pari. Ose Kjara, mi qënë se i moderatore, moderoje ti. Okej. Okej. Që kam pak që më fillim pikante këto pyetjet. Në janë shumë. Pra ndaj ka 20 pikë. Dhe marrë me mëndë. Okej, Zerka, do nga të regosh sonte bisedën e fundit me këngëtarën Ronela Ajati në WhatsApp. Se, kam, nuk e kam. Nuk e kam. Nuk e asë një bised? Ja, ja. I ke fshirë dhe gjitha? Po, gjitha. Por na hap njerë të Ronela të shonë. Skakë. Janë të fshira. Si janë gotë. Si thua ti, Ervin? Nuk i fiton ti, e të një bised fundit ka. Do ligjë? Jo. Opa, jam e fakte. Oho, kjo meriton 20 pikë, ka 20. Nuk ka asim bised, dakor. Orë, dy njerës që njës pas ka një bised fundit. Vesoj të qka e këtilës. Atër e Kjara, na trego sonë të bisedën e fundit me këngëtarin Buntrin Timeri. Unë e tregova. Nëse e tregoj, fitoj 20 pi. 25. Se 25? Se 25? Po pëse 25? 30? Po shaka 20. E, mos bëjt pyta të e vendosë Luana, ne kratë kemi fuqim. Hadi, bu, trind. Edhe ti asim përgjigje, asim biset? I kam shirë. I kem fshirë të gjitha? Emri eksiston aty, të unë se eksiston të emri. Ti kem fshirë dhe emrin? Shto gja. Shto gja? Pa, pa. Kjara, po ti pse vazhdo në mba në emrin? Ka fshirë biset atë. Po nuk kam fshirë asë një. Hada, na i tregohë të tim. Po bisetëm se e ke fshirë? Se s'kisha memoria në cedularë. Dhe më duhet të fshirë. Edhe pikurisht atë. Jo, kam fshirë disa. Oke. E shikon se erdi momenti. Pip, buqe. Erdi momenti se kur kam që njërë të pop culture, ishte Kjara që në nga të smote. O, erdi momenti në nga të smoshti. E cim e kartonin e dytë. I marë pipët, i marë. I merë. Nga zbulot demon e këngës së radhës dhe nga thuaj me cilin artist do t'jetë bashkëpunimi i radhës. Ekskluzive, jepe. Okej. Demon, unë për momenti po punoj në album, kështu që kam disa demon. Asa bukur. Mund të tregoj diçka një nga... Një nga këngët që ti preferon. Shpresoj të mos e vjedhi. Jo, nuk besoj se sa po e dëgjohan këtu. Së da vjedhin? Ekskluzive, direkt. Direkt, mo direkt. Të marim pikë. Amo Flori, 20 pikë kjo Flori. Ekskluzive, që është lajmë. Për portale, direkt. Kime të para, dhe i marim kemi... Po, ku mund të ave këtu të mikrofoni këtu. Oke. Nga nga tjetër. Këtu. Ku e kam? Aty. Êshtë tish me la la la. Nice, falimderit. Falimderit. Êshtë tish, është pa përkundume. Êshtë tema e pa përkundume. Êshtë tish me lalala. E gjatë. E bukur, interesante. Falimderit. Jam në pritje të pyetjes të ndër. Pa tjetër. Jo, i nemi të pritje të bashkëtimit të pyetjes që i bërë. Bashkëpunimi radhës. Oke, Kjara. A, bashkëpunimi radhës. U, bashkëpunimi radhës. E kaloj. O, më falj, bashkëpunimi radhës. Por nuk e di nga që kam shumë tëftuar në album. Po po të zbuloj një nga bashkëpunimet, dojtë me Lumi B. Interesante. O, ka. Në recently, delit në gallery. Le të shojmë që kam fshirë. Së fundëm... Zërka, shifiti, zërka. Ato që fshirë, fshirë që të mos të rëgojmë. Jo, s'ka që të mos që të jemi më këshullet të atërëgoj Luanës. Ataj duhet marrë shumë pikë. Apo të rëgojmë. Opa! Shfar ka aty? Me perde, me gjona këshu, nuk e di. Ishë një foto. E pra pas skenave të fotove të mija që postoj në Instagram. Okej. Këte i sipër që kam postane. Ti e nga kamra të lutëm që ta shoj? Okej, jam unë me shapka shtëpje. Në Instagram mund të shikë një foto që ka publikuar me një fustan leopard, dërko në të vërtet, kisha veshur dhe këto shapkat. Po, shtë nuk duke shimë. Bravo.
Bravo, kjo, shpesh. E cime të fundit. Okej. Bëj një foto me Kjarën tani live dhe postoje në Insta Story dhe shkruaj datë në Shikoj Kush Luan. Okej. Me këtë rast dhe do ndiqemi. Date në Shikoj Kush Luan. Okej. Date. Do t'i zgjidhësh vetë efektet. I dike mirë këtë gjërat e gocave të Zeka. Kam dëgjuar. Me të dëgjuar i ka. Me të dëgjuar. Kjara, kështu mund të apëni në tjetin moment. Ta hedhim tani direkt? Pa, pa, live. Pa e punuar pak? Na të me roj, Zerka, për që e punosh, doja pisa. Jo, është t'i ke gocave kjo. Si, o dhe pa punuar, së më ke nëzirë gjë. Kjara, të poti të njëtë njëke, okay, për Zerka, në? Mund të apë video? Pa. My darling. Po të shkruani të njëtë njëtë. Po. Okej? Jo. Këto ishin të fundit? Jo. Këto ishin të fundit, po. Si date, e konsideroni me qenë se jeni të dy single? Quhet. Quhet. Kush foli më? Po, e konsiderojmë. Herën tjetër që do vi këtu, do bëni pyetjet e Zerkës. Oh, nice. Do më të ndërë vitin tjetër, kemi qatë frysë të kjarën për Zerkën. Si e kështu më falë? Jara? Ok. Më të bëni të follow. Me këtë rast dhe do ndiqemi. Më zdo të bëni të ndë një kërcim të lezejt shumë tani? Po e bërë. Wow. Sa pik. Toja, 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 toja. Do të marri pik, do të marri një pik. Keni pik, toja, toja. Lipi Zerka. Bajtë. Oh, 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 oh. Now,